Ore Xhep! Po ti më folë atë kohë të dali Gjarpëri këtu e të djali more. Çfarë do të thotë kur të pre rrugën Gjarpëri? Hasëm. Ti çdo gjë e ke i rrit kështu në natyrë? Po, në natyrë. Ku e çon qumshtin? Të Erzeni e qoj. Nuk të ka mërzit? Një shok kur të rathon? Mërzit e me madhe kur të rathon gruaja. Ti e ke të rathuar? Ja. Të bëjmë dajmë për puthe, të bëjmë gëllu. Bëja një kështu, Erzenit. Erzen të lumët. Vetëm ngri pak qëmimin e qumshtit. Mirë se vini miq në Real People, me një pamje të jashtëzakonshme, me këmborën e dhive të cilat janë duke zbritur nga shkëmbi, edhe nga ky shpat i malit. Edhe me Rexhepin, i cili është duke sjell baktit e tij, një personazh i vërtet. Shihni çfarë pamje mrekullueshme këtu nga kodrat e Libohovës. Është magjike. Gjirokastra edhe çdo gjë rreth rrotull saj sjell mrekulli, sjell magji. Çfarë nuk kemi përballë? Shihni pa tokat e jashtëzakonshme, të punuara, të ndara kuadrate, të mbushura me gjelbërim, disa sjellin atë ngjyrën e kaft të tokës. Sot dua që t'ju ftoj që të më dëgjoni në këtë intervistë, në këtë rrëfim të një personazhi të vërtet, i cili kishte dalë me baktit, po gjeti kohën për të ardhur me mua, edhe për të bërë një bisedë të këndshme, sepse ma sugjeruat ju. Kështu që vazhdoni më sugjeroni personazhe të vërtet në rrjetet sociale, edhe të bëni subscribe në kanalin e YouTube-it Flori Gjini, sepse kështu mund të jepni suportin më të mirë. Ore Xhep! Po ku je? Po hajde ose kam 45 minuta që të pres. Eja. Shini pak sa të bukra që i ka baktit. Ore se mos uja në qend, po. Ja ta vendosë. A mi sërde? Si të kam? Mirë jeni? A je lodhë? Pa, hishe pak apele. Shit qasyrë që më ka. Ore, ti a i ke bëndarë të sëllë s'ka mua t'ja birozerit? Bravo. O që na i fuqe mua dhe? Gja. Pse mo re? O, putara i mamër. Ja ku jam këtu, me ti jashtëzakonshmin. Erdha deri në Libohov të takoja. Të lumë qinë këmët, e rofsh. Edhe më thanë që s'mund të ikja pa takuar ty. Bravo, të lumë qinë këmët, edhe në hapes si ti. Nga ishe njerë? Ku i kullot? Ja më këtë atë dhe kemi kullot. Si quhet kjo plaje e shkëmbit? Mali Buretos. I Mali Buretos? Po. Pse ky është Mali Buretos? Ky është, as nuk e di ti. Jo, nuk e dija. Mirë. Nuk e dija se çka tjetër rreth e rrotull. Si se ke? Se Mali Dropullit, më Lugina. Dropullin, po. Luginën që e kemi përballë. Këto tokat që po përshkruaja unë, cilën zonë kapin këto? Cilën fshat? Ka Libova me kolektorin e madh aty. Janë ato 1, 2, 3, 5 parcela 3 shelë. Po kjo këtu është artificial? Ligjeni po artificial. Kjo është liçen artificiale. Kur është bërë kjo? Po atëre kur na erdhi një herë në veri 6 vjet a gjoshje ku diu. Vite, nuk e kam jetuar atë kohë. Pse sa vjeç je ti? Po sa më di ti po. Po s'u s'të dio, prandaj po të pyes. 60? Do me thënë ti ke lindur në 65. Në 65. Ku hajde? Sa baktike? Ka nga 200 sa këtë. 200 ca, ha? Bravo, po i ketë të miksuara, 10 dele? Miksuar, jo, më dhëmë janë. 10 cjep ka më shumë, cjep. Vetëm cjep? Po pse duhet cjep? Për të përquar. Pse cjapi e përqon në kopen, no? Për të përquar. Ja, se dia. Ku është pamja jote e preferuar? Cila pamja? Pamja që ti rri ulesh. Ulesh e jam këtu dhe ky guri. Te ky guri këtu ulesh? Hajde në qik. Po mbi emrin si e ke? Beqo. Beqo? Po si të rasin shkurt e gjatë? Mbi emrin? Apo jo, emrin, si të rasin? Rexhep. Rexhep, po edhe shkurt? Dhe shkurt dhe gjatë këtë. Nuk thresin Xhepi? Edhe Xhepi. Xhepi Beqo? Rexhep Beqo. Rexhep Beqo. Ore, pe intervistën time me atë shpëtime. Si të duke? Po mirë më mirë. Qa të pëlqeva? Po të gjitha. Je djersitur. Po shumë edhe me këtë vap. Vap shumë e madhe. Shumë vap. Si ja bëni kështu kur me gjithë këtë vap që i nxjerr baktit? I nxjerrin shpejt në mëngjes është. Në qa ore i nxjerr? Në ora 6. Në 6 të mëngjesit? Shumë herët. Po ky është stani yt? Po ky është stani strada. Këtu i mban baktit? Këtu i mbajnë dimar.
Këtu i mban në dimër? Po pse kullotën e mban vetëm të lirë? Po, kullota. Do me thënë e nxjerr vetëm të lirë në kullota baktin, Nuk e ke me ushqim të mbyllur? Jo, s'jam në dhënë regjimi këto. Nuk janë të Janë regjimi. përgjithësuar. Po në 65-ën këtu ke lindur Libohov? Libohov më kanë thënë, se s'mbaj më. I ke pyetur? Kam pjetur. Qa shi një horoskop jetë? Ku di unë? Lale më, prit. Virgjiresha. Virgjiresha je? Mos jemi bashkë. Unë jam vinjakët. O, sa mirë. E pi ke Ta duhanin, hapër mua, me dhe pi. Ha? Po, e pi. Unë se pi, e kam lënë. Po këta tjerë dhe pi? Po, pse dua dredhësh një? Nuk e pin, ja. Vetëm njëri e pi, vetëm Alvini. Japi një Po se pi nga ky i dredhur, ky të hedh në tokë. Jo, më është i mirë. Ku e ke marrë këtë? E bëj vetë. Ha? E bëj vetë. Ku e bën? Në shtëpi. Në shtëpi? Ke mbjell në çik duhan? Po. Qa ke mbjell tjetër në shtëpi? Ato perimet. Qa berimesh? Po patate qep, domate. Tani afër e pas ke ditëlindjen. Po Tani shkolla ku e u ke bërë? zvogëlua. Pse? Këtu e kam për shkollën, në Libohov. Në Libohov. Po. Po shtëpinë e vjetër ku e ke padur? Ja ti që më poshtë shtëpinë e kam aty. Teren. Shtëpi. Pse ke ndërtuar tren mbi të vjetrën? Jo. Shpëtimi ka ndërtuar të rebitë vjetër. Që e një ti. Ta u taraf ta të ti. E se taraf të në kam përgjithë. Ti e ke nga kjo ana këtej? Është kjo këtu me këtë qeramide në verdhe, bite e kam. Duket porta aty pak. E di që nuk e dija që Libohova ishte kaq e zhvilluar? Ka qenë tani është zvogëlua Libova. Po e zvogëluan me këtë reformën territoriale. Po me reforme njerëzit janë larguar. Sa ka patur, sa banor ka pas pak a shumë më përpara? Bi 2500-2600. Libohova? Kaq shumë? Po më të si. Po tani? Tani ku diu se sa është bën, kush i ka numëruar? Zvogëluar. Po miqtë tu? Ja larguar nga ku kanë emigruar? Unë ka ikur familja që miq. Familja? Fëmijë të mo. Fëmijët. Sa fëmijë ke? 3. I paqme ja. Lopsh. Çfarë ke? Vajza djem? Djem i kam të 3. Djem. Ku kanë shkuar? Në Tiranë i kam. Atje jetojnë? Po ti pse nuk je zhvendosur në Tiranë? S'më duan orë jam gërnjar. S'kush më merr na pas mua. Po dhe ti mëson çik mos t'jesh. Po ti u bason bie në më pas. Dhe ndaj kemi ca fuqi punojmë akoma këtu. Do me thënë e ke menduar që të zhvendosesh në Tiranë? Ja, nuk e besoj jo. I vdekur në base do më shpijen. Të vdekur. Pa vetë jo, shtu ikim e këm të mi jo. Po pse e ke kështu? Po nuk jam mësuar në për qytete. Si do që kam punuar në emigracion në Athinë, janë e mbanë edhe prapë. Më pëlqen këtu kjo vendi, nuk e di. Çfarë i pëlqen? Po këtu jemi rritur, këtu kemi shoqërinë, njerëzit. Del me shoqërinë këtu? E pi një kafe? Në dimër po, po tani jo, tani s'kemi kohë të vdesim. Ka qërë jam munduar për të vdekur e s'më kanë lë. Edhe sot që më the dua të vdes, unë s'të lash. Po ti më folë atë kohë dhe dali gjarë për i këtu e të djali more. E po si të doli më gjarëpëri? Preu rrugën. Në telefon? Ua. Çfarë do të thotë kur të pre rrugën gjarëpëri? Hasëm. Të shdok. Ke patur asëm ti në jetën tënde? Jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Po ç'është ky që doli para? As kam trashëgu mua, as trashëgu. Dgjoj, ishte me vërtet. Po jo, hoqi rruga. Po jo. Po më vërtet, më bëjmë shaka, tani mua më gjethi të tëri. Çat ka dalë tjetër nga këto speciet e? Deri eder, ujkë ka. Ku ka dalë ujku? Këtë e më kullot më tutje. Ka ngrënë ndonjë kullot? Po dhe ka ngrënë, dhe ka. Edhe ka ngrënë, Dhe ka ngrënë. Të vëshaj. Do marrë dhe haj. Mi je mërzitur? Ja, nuk më rëzitë, se më rëzitë. Po si ka mundësi që je kaq Si? i paqt? Po si ti jam? Agresiv, qokre. Dhe u fulla kokën e saj ha, edhe në saj prish. Po. Mërziten njerëzit ndonjëherë, mërziten shpejt. Po dhe mërzitet më dhe mërzitet. Çfarë të mërzitet? Çfarë të mërzitet? Po kur s'vet dhe puna në barë, Ka ditë që s'të shkon puna në bar, po si pësa të duash. Kur për shembull, kur nuk i shkon puna në bar një çobani? Kur bën dimër bie borë,
Ke dalë edhe në ditë me bo? Po kam dalë, si s'kam dalë, do në dalë. Ke dashur ta trashëgosh ti këtë punë? Jo, nuk kam dashur. Më këtu të mbetet tek mua, se është e pavlerësuar. Po pse e pavlerësuar? Po e pavlerësuar është fare. Qenë në qumë është e qenë shqera, shelek, japim. E pavlerësuar. Sa e shet Michelin? Po në bas të kileve, si që merë kasapi. Sa e ke kile? Pa i e vendos, së mos vendos tregu e vendos qmimi. Po ti, zakonisht. Nuk po të vejnë dorë ty me unë do marrë maksimumin. Nuk po. Sa ishte herën e fundit që e shita? 5.500 Kilja. kili. E të gjallës. E gjallë. Po e të therurës? Atë e di kasapi pas. Ti vetë nuk e ke shitur tek njerëz që njeh? Po jo, a një kush kërkon, a një mik, a një shok. Kështu. Jo. Da. Ti çdo gjë e ke i rrit kështu në natyrë? Po, në natyrë. Nuk u jep asnjë gjë? Jo, misër. Vetëm mis. Misër edhe jonç. Vetëm kaq. Kaq, asgjë tjetër. Do me thënë kjo është me çajin e malit. Me çajin e malit është. Me çajin e malit. Ku e çon qumshtin? Te Erzeni e çoj. Ati e çon? Atje. Ata ta marrin. Ata vinë e marrin. Sa kile, sa litra e çon? Tani kanë rënda 20 litra ka dhënë. 25 litra. Se kur e ka prodhimin më të madh? E kish dera në 15 maj, fillojnë bien pasaj. Po përpara kur është 10 maj? Kur? Pjellin sa i priv, jave pare priv dhe dera në 15 maj është kulmi. April, maj është kulmi i qumshtit. Se atëre vjen vëndi këtu, dhe këtu mban akoma vëndi se ka rënë ca shira, edhe mban jo mishte, edhe prapë s'na ka ullur ajo. Po uj ka kjo zonë? E sikletisur është për uj. Ku, se kuj çon për të pirë uj? Për të pirë uj kam andeja në hija, uj qoj për hije. Kush e bën qumshtin më të mirë të baktis, uj apo buka? Cila buku, more? Buka flas, pra, kullota. Kullota, more. Kullota ja e jep. Kullota normale, kullota. Se nga që ka ca barin që thonë uj e shumë i rëndësishëm. Po pa tjetër, mo pa uj s'ka jetë. Në qenë janë njerëzore. Në gjallësën, në gjithë gjallësat, pa uj s'ka jetë. Ka shumë e ke dashur natyrën ti? E kam dashur. Si janë me pagat këta të Erzenit? Me pagat mirë janë, me çmimin si janë mirë. Pse? Po kishin 1600. Na kanë ngërtyer 1300. Ne atë 300 lekë kemi qarë. Na e kanë hequr. Po kështu t'i japin pagesat në kohë? Në rregull, me pagesa me shërbimin janë super në rregull. Super në rregull janë. S'kemi shtonë, fare. Kur ta mbledhin? Në mëngjes shpejt. Vin herët, ë? E vin herët. Ja djali vjen. Sa litra çove sot? Po disa shpo veri, ja 25. Aq. 45 litra sot. Jo, kështu janë në rregull, super në rregull. Por çdo ditë 40 litra, 45 litra ço? Po jo çdo ditë, mo ki sezoni shumë. Po flas këtë sezonin? Po moru, jo, po kam shpur dhe më shumë. Sezoni tani kaq është. Të dalin ty këto për t'jetuar? Me të keq. Me Po shkoj që ulet toku edhe mbash të shtrënguar flet. Sa të duhet ty në muaj këtu në Libohov për t'jetuar? E kushim ban llogaria edhe më shumë në ham plugimet, barrat, këto dëngjet që bëjmë. Sa e ka koston një bakti? E kush i ka rënë në lafsh të hodh fare, Si ke po bërë, që Po ti në qik biznes edhe mund të bësh o? si ta bëj. Po bëje në qik biznes, bëje një llogari, sa dhe. Si se më bëj, more. Apo si thua ti? Jo, mo, jo, dal ku të dalaj. Si thonë Libohovitët, ë? Jo, mo, jo të dal ku të dalaj, bre. Po s'është ati atë dal kanë ku që të dalaj. gjanë qik me këtë të mbretin Charles. Ua, Ja, shifeni pak. mos u tava, ama... Shifeni. Bjond, si boqel. Jo, të Vetëm mbretëresha. Vetëm mbretëri s'keti. Jo, mbretëri s'kam, ja vetëm të këto jam. Vetëm këto janë mbretëria jote, ë? Kjo është mbretëria ime, kjo është. Nëse do kishe lindur në një vend tjetër, ku do kishe dashur të lindje? Në Libohov. Prap Libohovën do kishe zgjedhur? Po, Libohov. Po kaq shumë e do Libohovën? Po e dua, më është vend i bukur, vend i sklasur. Po Libohova të do të? Po më dua. Ka dashur ti Libohova? Po mbas e më dua, nuk di. Po si mendon ti? Po ku di, nuk di të kem njerëz ju. Me tu një tjetër jam doktor. Po Kalamaj si bëre pra bari? Kalamaj si bëre? Kisha, Kalamaj. Aty në Tiranë janë një pullon kuzhinier.
Në një restoran të tjera, në gjithë zonë. Dhe emrin Libuhov kemi vënë prapa aty, te 21. Vërtet? E. Ta përshëndesim çik, bëj pak reklam. Mëngjesore Libuhova. Mëngjesore Libuhova. Aha. Tjetrin? Përsa di kam kështu ka hapur ai sallon berber. Shumë mirë. Deshte ki zanat të ngelesh më këtu tek mua, te xhepja. Jo më tutje. Nuk kanë dashur ata fare? Jo, i kanë dashur. E kanë dashur Baktin, a? I kanë dashur, po nuk i duan. Si duan më se nuk të lënë gjë. Kupton? Sa vite keti që merresh me Bakti? Kam qenë 2100 Po përpara 2001 me çfarë umore? në ndërtim. Me kurbet. Ndërtoje në kurbet, ë? Me armatura, Kallupagji. Punë shumë e lodhshme ajo. Shumë e lodhshme. Po ishim djeme se ndjenim, se kupton. Në çfarë viti emigrove? Po kërë emigruar me të hapër kufit kemi ikur në malet. Pastaj... Në 90-ën? Nga kaloje, nga cili mal kaloje? Pationa Kakavia kaptonin në poshte, kërcenim taksira iknin, pastaj në zora viz. Sa kushton të shkojen në Greqi në atë kohë? Të kaloje nga Kakavia? Kishte në një që ju... Kështu për të kaptuar në akta sekserët ore. Bravo. Jo, s'kam rënë në thonjë të këture, për me thënë të drejtë. Po si ke shku? Më kanë ndihmuar dhe vizat edhe kam ikur dhe me këto taksit e grekut andeja. Se paka shumë kishim qik të fjerë edhe gjuhën. A pse ti ke pas folur gjuhën që më përpara? E kishim pak të fjerë qik si gjuhë edhe... Dinim të kondi, nuk si një për shumë që vinte na fjeri. E kuptoj. Si ishim na të pireste. Dhe kur ka shkuar për herë të parë pastaj? Në çfarë vendi? Në çfarë qyteti? Në Athinë. Në çfarë të Athinës, periferi. Sa orë të shdash ty të mbresh nga këtu në Athinë? Atëherë, që e largë, 5-6 orë. Shumë. Me taksin, a? Me taksin. E sa e ke paguar taksin pak a shumë? 20.000 euro. Kështu drami, 20.000 drami. 20.000 drami? E sa e binin pak a shumë? 20.000 drami? Ka të lejë që e 60.000 lekë. Shumë për në atë kohë? Shumë që punoj ati në zirë. Sa nxirjen muaj në Greqi? E nxirjen. Mirë. Kemi punuar, kemi nxirë. 500 euro, 600 euro, 2.000 euro? Me euro, nuk e ditë do bëj kursin e dramis me euro ndani. Si ashtu. Ose me paran në atë kohë? Me lekë vend edhe 1 milion, 1 milion gjithë. Në atë kohë? Në vitet 90? Po na imbrotën firmat mu. Lekët. Pse sa letë firmat? Po lash plot, tërë prokopin e kurbetit atje lash, pastaj me këto e zurën punën. Çfarë thua mu? Gjithë parat i humbe aty? Mori vefa dhe gjallisa. Po sa para vendose? Dite njëra, dite tjera, sa i bje, 2 milion rami, e njëra 4 milion rami. 4 milion rami që të konvertuara në lek i bje? E bje 4 me 4, sa i bje 16 milion. 16 milion lek në 90-ën ti, në 97-ën? Në 97-ën, 2000-a... Në 97-ën ti ke vendosur të firmat me lek? 2000 kam emigruar, pastaj s'kam emigruar. Po mirë, si mund ta besoje ti që në atë kohë fusje lek dhe merrje më shumë lek pa bërë asgjë? Po që së mundi ja. Po si u smurët ju? Po smurët, këtu punojnë akoma me të mballosur. Po nuk kanë mësuar njerëzit? Po kush është ai që ta jep lekun kohë? Pas kush mo. Po ha pra. Pas kush. Ti punon gjithë ditën këtu, shëtit delet. Po mërë. Më shëtisin mua këto, shëtisu ato. Po çfarë ndodhi në atë kohë? Si ka mundësi që besohej? Besoj shumë. Njerëzit të dalë nga kjo kështu. Nga izolimi edhe shpërthejtën. O dera kush të punon. Sa shpesh vije vizitoje pastaj Libuhovën? Po vija më 4-5 muaj andea, vija një muaj. Athina kishte më shumë lek? Athina ne kemi qenë në periferi, po dhe brenda në Athinë kam punuar. Edhe brenda në Athinë? Edhe brenda në Athinë kam punuar. Pastaj në Krete, Selanike. Po mirë. S'ka pas probleme? Të ndroje emri thjesht. Si e ke patur emrin? Niko. Niko? Po pse zjo dhe Niko? Po ashtu i dha një shokë, si e ka emri ki, i dha Niko, i dha e mbeti Niko. Pasaj më pas e morën veç që e kisha emri Recep. Qarë të thanë? Qarë të thanë? Po asjo që të shi. Hajde ullu, hajde. Se në nëzore si të me dhe
Emri si e këti mos e sa më sona? Flori. Flori ta gëzosh, Flori. Malvini Malvini? edhe Klajdi. Ta gëzoni, ta gëzoni. Qa mban me vete në çantë ti si bërë? Bukën. Qa ke marrë sot me vete? Na e hapë qik. Qa do hash sot? Kujtë e kam ngrënë? Se mos ke salmon? Qa salmon? E kam ngrënë bukën, o e kam Mos ke ngrënë. avokado? Lesh o lesh, qa fleti. Hëmo, avokado, salmon. Ja, kem një kokër modë, ta qërojmë? Aha. Po mirë, na e qëro. Se qa na ka në goja lesh? Goja lesh s'na ka. Jo, jo më jo, të hamë. Bashkë. Po thikën për qa e mban? Po thika duhet. Duhet gjithmonë një thik me vete? Po që bani pa thiku dole. Qaj duhet tjetër që banin me vete? Që duhet më? Këputët torva në pas. Jebi adje shumë. Ka qenë jetë e vështirë? Po e vështirë si jeta. Po të që e mirë vini dhe tërë, bani dhëndë. është mënyra e fundit për të jetuar. Delia. Po ti pse zgjodhe mënyrën e fundit për të jetuar? Po i kishte babai dhe merri keq. Ti prishja, punoja ndërtim Gjirokastër. O Shagjo, mirë shbëndi. Ja këtu të vëndi, ku më ke thënë. Po bëjmë një intervistë. Bëjmë një intervistë me adi gazetar. Kish gazetar? Po thot. Flori. Ai që kështë e marrë shpëton lartë në Selsk. Na kam gjetur anën dhe me gja këta. Po shtë bëjmë ore? Do ta bëj korespondent Libohovës. Kemi që në ngusht të Recep? Sa duash më this nuk e? Kam, po jo shumë. Pak. Po mirë, më të pakët ja. Ueri, hajde. Recep, Hajde. nga e ndan një shok të ngusht, nga një shok jo i ngusht? Ose nga një shok i mirë? Mo, kur të puqen muhabetet, të hajtë muhabetin e ta. Kur ndajnë të njëjtin profil pune, Po vetëm muhabeti është? po shtë jesi, sinceriteti. Ta kanë futur në njëherë miqët? Ja, ka pasur dhe rast. E ke pritur? Me kënaqësi mu. Nuk t'ka mërzit? Një shok kur të rathon? Mërzitja me madhe kur të trathon gruaja, pa shumë se tjetër. Si e ke pas raportin me gruan? Mirë, Mirë? mirë. Ti e ke trathuar? Ja. Asnjëherë? Bëjmë dajmë për puthet, bëjmë këtu. Me që e përmëndet rathi? Ha mollu no, ha. E me që shkoj. Bravo të qoftë për bestikërin. Të lumë. Kur sa vite ke që je i martuar? Nga 30 vite, po. Wow. 35 vjeç je martuar? Unë nga? 29. 29. Voni bie për kohën. Vonë më janë të mbeturit. Ti ke qenë tek të mbeturit? Janë të të mbetur. Po pse? Pse? Ç'na? Po e që ja merresh me kurbet në ora. Po në kurbet nuk njohen dhe një? Ja. S'pate asnjë histori? Fort flas, nuk po flas ndonjë histori të fortë nga këto që mbetën. Jo më, jo. Ka patur djem që janë martuar me vajza ande në emigracion? Sa duash më. I pranonin në fshat? Këtu, E. që si pranon?
Jo pyes nga që ka pas gjithmonë kështu një lloj paragjykimi. E jo, Donin vajza shqiptare. e jo, ma jo. Jo. Kush buka për të ngrënë burr. S'ka patur nga këto probleme. Jo. Megjithse ju keni patur ndikim nga greku, kam përshtypjen nga që keni qenë afër. A që do ndikimi, që ndikimi të kemë? Minoritet ka patur këto Libov? Ka. Ka, a? Po ka nga këta me këtë evangjelin, unë nuk e kam kuptuar në njëherë atë ndarjen me shoqë. Shok, njërën tjetërën kur, fare as. Në këto budizma dhe më the thash fare iq. Po kush mendon t'je ka krijuar më shumë këtë ndarje? Politika? Po pas vetë, Politika? politika. Qashtë të zaktuara. Se si popull në asnjë mënyrë. Ti nuk mendon që ne jemi popull racist? Ne jo. Racist ne jo. Asnjëherë. Nuk e di pse ti si e mendon. Edhe unë atë mendoj si puna jote. Që Jo. ne nuk jemi një popull racist. Po jo, kemi miq në grupu dhe sa duash. Dhe me hime dalin në shoqë. Po atë vjen keq për këtë që e kam përdorur? Shumë keq më vjen. Shumë keq, jo keq. Çudi më vjen. T'ka interesuar politika? Fare. Asnjëherë? Dikur po. Kur? Në cilat vite? Dhe para sa u përmbis ai sistem. Në atë kohë të pëlqente, ë? Ah. Ku ke qenë ti në periudhën kur u ndërprish sistemi? Në 90-ën? Këtu kam qenë. Në Lipohov? Lipohov, E mban ja, mend atë ditë? Punoj aty. Atje? Te Vaskat. Ke qenë tek Vaskat? Po ç'po bëje? Po kullosja e baktit. Jo, kem në rritin peshk. Po rrisi. Kem qenë në rritin Si e ju erdhi peshk. lajmi? Bom nara. Që ja bën më përpara. Se vonua kaqe. Po nuk se bën gjë dhe këta. E prisnit? Ka qenë Gjirokastra e përkëdhelur nga Enveri apo jo? Në një kazan i dheshin të tërra. Po në 90-ën kur më the që u interesove për politikën. Kishe shpresa çfarë mendoje ti që do bëj në Jam shumë kurioz, çfarë mendoje për vitin 2005 në 90-ën? Do lëvizin njerëzit të lirë, nuk shtypën njerëzit për viza, njërën tjetër. Unë se shtatën desh në avram me plumba aty që morëm një vizë 3 mujore. Pse ç'a ndodhi? Po jo më nga këta, që ushin marrë difeqet në duar të papërgjegjshmit. O dëra o bura. Ka ndodhur ndërkohë që rrije tek për vizë, Para konsulatës. te konsullata greke. Rrim në reshtat dhe. E ç'a ndodhi, erdhi ndonjë? Po edhe në saku se nga qenë. Vetëm. Ju qelluan? Po që dhani kështu në ajrën për mure njërën tjetërën. Nuk të preku për fat ndonjë plum. Jo, sham në fatë në mësuri. Po për çunat ke patur merakjen atë kohë? Me rake? Po. Se si kisha të vegjet quna. Sa vjeç kanë qenë? Po se kot razirash ishte, frikë ishte edhe Po more, televizia po. ndonjëherë. Quna të kanë qenë në 2-3 vjeç, se i kanë binjak di. Shumë të vegjël. Po bashkëshortja ka punuar? Këtu të mua, Jo, flas ka punuar në përgjithësi? në fermën time këtu. Te firma jote punon? Po, Shumë mirë. Çfarë punë bën? po këtu më ndihmon mua. Më përpara edhe ajo me blegtori është marrë? Ka punuar sa kohë se kam në fshatin e pravisht. Par kohë ka punuar, në 2-3 muaj në kooperativë që qenë atyre, pas ta, erdi këtë. Sa diferencë patët Recep? 9 vjetë. 9 vjetë. Po si e njoh? Po e njoha mëse dhe lëvizimin që. Nga shkonit ju më shumë në Lipohov, nga Dinit, nga Vërdalliseshit? Apo në Gjirokastër? Këtu në qendrën që Lipohova ka qenë në zhvilluar, më që me gjimnaz, kishte popull, kishte njerëz. Ka shumë gjallëri ka pas Ka Lipohova, pasur, se tani që po po vija, kishte 400 zënësëre. tani që po vija mu duk shumë e boshatisur, me thënë. E zbrazur fare është, Zbrazur, po. e zbrazur. Me çfarë mbajt Lipohova? Me këtë fermën që ka qenë këtu, Çfarë firme? ndërmarrje bujqësore, Okej, fermi, thoshit. po. Ne këto bimët me destinale çaj, sherebel. Që i mbledhin nga mali. Mali. Dhe me këto është marrë. Dhe blegtori. Po 2020-ën, si e ke pas menduar ti? Qëra ajo hulera, Jo, kura kolera. asgjë s'më duke gjë mua, u gjenë kot, e frirë, falsë, si e gjë. Nuk e besuar të Covidi? Fare,
Asnjë vaksin nuk kam bërë. Po ku jetoje këtu, Ilir? Po këtu, po dhe dilja, po. Dilje? Ndalon dhe policia? Që më thosh më dilja për punën time. Nuk je Vdish ndonjë këtu? Jo. Nga Covidi? Jo, në Libohë, jo. Në Libohë asnjëri, no? Zgjidhë vdek në njëri. Vdek ne kam, E ke 5 ditë që të lanë vetëm? po shtëpia bosh o burr, të ha shtëpia. Ku s'kishe mëlsi më të madhe, ata bën me fëmijë kur vin këtu fluturoj. S'ka kënaqësi më të madhe, do bëhesh print, do bëhesh gjysh, më jam bërë gjysh. 2 herë. Ka kënaqësi më të madhe? Kur vin ata? Ja kështu o Flor, kështu. Po babaj, me baktit është pas marë? Po me bagëti, a i me la shkopin mua, se u kisha stjepari. Në baj stjeparin, tha që po të marrë shkopin. Krabën, edhe mora krabën. Kanë gjë në 2000... E njëshin më të. Bravo. E mbajta më. Jo. Sa fëmijë keni qenë? 2 motra 2 vëllezër. Je i lidhur me ta? Po more, Jetojnë, në? jetoj. Qa u bën ata? Apo vetëm ti u bërë bari? Po më dhanë ma pe ati. Motrat pensioniste. Në punë të ture. Po nëna, qa moshe vdish? 80 e 1 vjeç. Babaj me i puniri. Sa vjeç babaj? 70. Atë njëshi. Kë vojte më shumë? Të di, dy. Priscilla ja do të. Të di vajta. Pse thonë që dhe më shumë kur ikën nëna? Nuk e di, unë i kam pas të di njësoj. Të lanë në një amanet? Asgjë mo, dashuri me shoshotje edhe. Vetëm kaq. Çfarë mendon për vdekjen, Rexhepi? Borxhe kemi, mo, kur të vimi sër të vija, se ndalojnë do të. Çdo gjë që lind do vdes një ditë. Apo jo? Ke patur frikë ndonjëherë nga vdekja? Jo, asnjëherë. Po nga plakja? Plakja, kam mendoj edhe i kam shkuar edhe do vi dhe plakja. Kur trëmbet më shumë njeriu? Kur nuk ka fëmijë të mirë. S'ma ka dhënë asnjë këtë përgjigje. Se si, kur të trëmbet. Kjo është. Ka pas në një moment që si ke patur fëmijë të mirë? Jo. Fukaradë kemi pas. Fukaradë kjo për bukë të gojës, po që... Kur ka qenë periudha më e vështirë ekonomike? Kur humbëm lekët në firma. Çfarë e mban mend kur të thanë që parat i humbe? Po. Qa date ka qenë, qa koha? Fiks me datave kështu si mbaj mend, po që u mërzita shumë edhe... Çfarë viti? Kur ranë firmat atëre, në 87-a. Çfarë ndodhi? E që asgjë, babaj më tha që lekët i krejnë prap, mos e qa kokën, mos u mërzit. I kështë nxjerë ti lekët, së ndorëm ti lekët. Shumë e bukur kjo. Nxorë ti lekët, duk të nxorën lekët ty. Lekët ti, tha. Edhe, ti që më ngushkullua, morëm me të bishën e dhëndë. Punova prap kur betin. E ke blerë të këtë tokën? Jo. E ke me qëra? Nga bashkia. Nga bashkia, ha? Nga bashkia. Na lejohet neve që jemi fermer me nipt, të ndërtojmë një Se i paguan të gjitha taksat? Po. I regu, më një për një. E ke frikë shtetin? Jo. Se ke pas asnjëherë frikë shtetin? Jo. Kam pas punën time gjithmonë. Po qytetar të mirë, çfarë të bën? Të shosh punën tënde, mos i bish tjetrit në qafë. Vetëm kjo? Po çfarë? Të sillesh mirë me njerëzit. Mos i bish tjetrit në qafë. Ti jesh në rregull. Jemi besnik në Rexhep? Jemi, se si jemi besnik. Jemi shumë besnik. Shumë besnik. Pra besnikëria vazhdon edhe tek të rinjt? Po. Çfarë mendon ti se kanë shqiptarët ndryshe nga popujt e tjerë? Greku afërsisht me neve që. Afërsisht me neve. Po ne jemi më të lidhur. Ne jemi më të lidhur me njëri tjetrin. Me njëri tjetrin, me familjen jemi shumë... Po, një të keqe që e kemi ne. Si dino një të keqe. S'kemi asnjë të keqe?
Të keqe neve? O dhe heqje. Vetëm atë? Po pse thonë që çdo popull edhe meriton qeverinë që ka? Edhe udhëheqjen që ka. Po e thonë dhe këtë më dhe e thonë. Çfarë të pëlqeu në jetë? Puna, Vetëm djersa. puna? Vetëm baktit? Po baktit puna tjetër djersa. Të mbet hallat djersa. Më thuaj një barcelet, ta mbyllim bashkë. Nuk e din Barcelona. Di. Ja. Ma thuaj një. Po nuk di. Po një, për ta mbyllë. Ja, nuk di Barcelona. Një të vogël. Nuk di Barcelona. Nuk di Barcelona. S'di asnjë? S'mban mend apo s'të vjen tani? Ja të thom një kështu. Po ta në ndjerësh ti. Ja. Për gallat e për gjifire, kësha një ditë nusen me dhëndë. Po vojti. A ditë e u qepër në malë. E me zi i këdheu. E më foli në telefon. Më thotë që ma bëre ashtu, ma bëre kështu, e ti s'më do mua, e u deshu gremisa, deshu bëra. Ma si se dua ti, unë dua gratë e botës, si se dua ti. Të kënaqja. Tërë të tha. Apo e vrese bravo, më. Qeshi edhe e mbylli. Digja, falenderoj shumë që mund të bisedojmë bashkë. E di që ke shumë humor. Ti e di që ke humor. Edhe këtë e ke favor të di. Më jep një këshill mua që duhet ta kem unë parasysh për jetën time. Je i martuar? Jo. Të gjesh shokun e krahut? E ti jesh besnik. Ky mendojnë që është? Çdo gjë e të mbarë. Okej, falenderoj shumë. Dhe ti faleminderit të ju. Se mos pendohesh që the në një gjë që s'duhet më. Asgjë. Po ndonjë gjë që s'ma the? S'kam gjë ato që kisha në zorë. Hej, falenderoj Po ta shumë. shem që ka dhe ju përsëritje këtu. Ore, qumshtin e çove ti të Erzeni apo jo? Ta morin mëngjesaj? Po në mëngjes. E mirë. Se mos na ke bërë në i hile më. Çku? Te qumshti. Qa hile dhe? Ku diu? Pa jo, s'ka rëmjeri birbilit që i qumështi është keq. S'ka nga këto. Vdi që atë pinë qik nga qumshti baktisë tënde. Po do t'i marrë ata në telefon. Meri. E dhe porësis. U knaqa shumë që takon. Mbledhin cilësit të mirë shumë ata të qumështit. Mbledhin cilësit mirë, Shumë të mirë, super të mirë. Po bravo i qofë që se njerëzit për këtë gjë ka nevojë. Mbledhin cilësit të mirë Edhe për shqiptarë që e duan këtë vendin, edhe japin qumshtin e mirë. Këtë qumësh është ja, shikoj. Bëja një kështu, Erzenit. Erzen të lumtë. Vetëm ngri pak çmimin e qumështit. Ej miq, faleminderit shumë që ishit edhe në këtë episod me në Real People. Me Recepin. Me mikun tim, ri aty, mos të qa. I cili më priti në mes të kodrave. Më priti me pamje në mrekullueshme për t'ju përshëndetur ju dhe për t'ju sjell pak nga kjo atmosfera e tokës tonë. Këta janë njerëzit e vërtet, këta janë Real People. Më shkruani, më jepni sugjerimet tuaja të personazheve të vërtet dhe mos harroni, bëni subscribe në kanalin e YouTube-it, sepse intervistat e tjera do të vinë. Gjithë mirat. Nëse të pëlqeu intervista, ndaje këtë video me miqtë e tu dhe mos haro, bëj subscribe në kanalin e YouTube-it Flori Gjini.